Policia në Mitrovicë të Veriut i ka kthyer prapa veturat, të cilat me simbole shtetërore e kombëtare po tentonin të lëviznin në këtë pjesë të qytetit në ditën e përvjetorit të Pavarësisë së Shqipërisë më 28 nëntor 2025. Kallxo.com ka publikuar gjatë ditës pamje nga Udhëkryqi në Lagjen e Boshnjakëve, Petrit Fejza, shefi operativ i rajonit të policisë ka konfirmuar se organet e rendit nuk po i lejojnë personat me flamuj të parakalojnë në veri të vendit me qëllim të ruajnë rendin dhe qetësinë publike. Flamujt nuk janë të ndaluar me ligj, përkundrazi, festa është zyrtare, mirëpo, ne në kapacitetin tonë si institucione e zbatimit të ligjit që për qëllim e ka ruajtjen e rendit dhe qetësisë publike jemi duke marrë masa që mos me ardhë deri te nevoja për ndërhyrje, potencoi Fejza. Ndërsa në Mitrovicën e Veriut ka atmosferë festive me flamuj të vendosur në hapësira publike e qarkullim të qytetarëve me flamuj kombëtarë të Kosovës e të UÇK-së. Ndryshe, program festiv e homazhe u bë në kullën e Isa Boletinit në fshatin Boletinë të komunës së Zveçanit, ku të pranishëm ishin edhe kryekuvendari Dimal Basha, zyrtarë të tjerë të institucioneve qendrore e lokale, Shqiptarët sot kremtojnë 113 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Lista e re e 300 njerëzve më të pasur në Zvicër që publikohet tradicionalisht nga revista e biznesit Bilanz, jo vetëm që thyen rekorde me një pasuri totale prej 850 miliard frangash, por gjithashtu sjell në qendër të vëmendjes disa emra të panjohur më parë. 850 miliard franga, me çfarë krahasohet kjo? Kjo korrespondon pothuajse saktësisht me produktin e brendshëm bruto të Zvicrës ose produktin e brendshëm bruto, transmeton Albinfo. Kjo është vlera e tregut e të gjitha mallrave dhe shërbimeve të zgjedhura në Zvicër gjatë një viti. Vitin e kaluar, për shembull, Produkti i brendshëm bruto ishte 854 miliardë franga. Një krahasim tjetër mund të bëhet me sistemin zviceran të pensioneve. Pasuria e këtyre 300 individëve më të pasur në Zvicër përfaqëson rreth 2/3 e totalit të aseteve në shtyllat e dyta të sistemit zviceran të pensioneve. Këto shuma janë rritur ndjeshëm vitet e fundit. Lista e parë e tillë, e botuar në vitin 1989, përfshinte 100 njerëzit më të pasur në Zvicër, së bashku ata arrinin në vetëm 66 miliard, ose 5 herë më pak se produkti i brendshëm bruto i asaj kohe. Që nga viti i kaluar, lista ka pësuar disa ndryshime, çfarë bie në sy. Familja Blocher është humbësja më e madhe nëse mund të thuhet kështu. Ata janë ende në listë, por për herë të parë në vit nuk janë mes 10 më të pasurve, përcjell Albinfo. Kjo për shkak se aksionet e EMS kanë humbur vlerën e konsiderueshme. Sipas Bilanz bëhet fjalë për rreth 1 miliard franga zvicerane. Është gjithashtu dukshme se shumë nga prurjet e reja në listë vijnë nga Norvegjia, por pse Norvegjia? Në vitin 2021, qeveria e Norvegjisë pati dyfishuar normën e taksës për pasuri të mëdha, që atëherë shumë individ të pasur dhe trashëgimtarët e tyre janë zhvendosur në Zvicër. Kjo është lista e 10 më të pasurve në Zvicër. Gerhard Wertheimer, mallra luksoze, modë, pasuri të paluajtshme, vlera 33 deri në 34 miliard franga zvicerane. Në vend të dytë, familja Hoffmann, Oeri dhe Dushmal, farmaceutik, 30 deri në 31 miliard franga. Andre Pignataro, të dhënat financiare, software, hotele, 27 deri në 28 miliard franga. Familja Aponte, transport detar, spitale, 24 deri në 25 miliard franga. Në vend të pestë, familja Safra, banka, investime, pasuri të paluajtshme, 24 deri në 25 miliard. Klaus Michel Kühn, transporti farmaceutik, hotele, 21 deri në 22 miliard franga zvicerane. Në vendin e shtatë, familja Bertarelli, investime, farmaceutik, bioteknologji, pasuri të paluajtshme, 17 deri në 18 miliard franga. Në vendin e tetë, familja Jorge Lehmann, birrë, ushqim i shpejt, investime, 16 deri në 17 miliard franga. Në vendin e nëntë, Andrew Melnichenko, kimikate, plehra, qymyr, 15 deri në 16 miliard franga zvicerane dhe në vendin e 10 renditet familja Schindler dhe Bonard, ashensor shkallë lëvizëse me një vlerë prej 15 deri në 16 miliard franga zvicerane.